besoj do jetë së shpejti, do të ishte diçka e rrallë. Pra 4-3 përfaqësues që vinin drejt për drejtin Shqipëri, Eleni Forera, Ermal Meta dhe ju. Komunikuat me Eleni Forerën dhe me Ermal Meta, një foto e treve bashku bë hit i rrjeteve sociale. Si ishin raportet tuaj aty? Shumë të mira. Në fakt patëm një ftesë që të takonim Elenin fillimisht. Unë nuk e kisha takuar asnjëherë më parë. Ishte një person shumë pozitiv. Ai është rritur në Greqi, mos gaboj. Është rritur në Greqi, me sa më tregoi, ka shkuar shumë e vogël. Tregonte se ka pasur edhe disa gabime që ajo ka thënë, domethënë për jardin e saj dhe këto gjitha e ka bërë sepse nuk ndjehej e përfshirë sa duhet. Kjo është krejtësisht e kuptueshme për një emigrant shqiptar me gjithë paragjykimin dhe presionin që ka sidomos në Greqi dhe problemet që shqiptarët kanë pasur dhe kjo është krejtësisht e justifikueshme. Ama ishte shumë e lumtur për jardin e saj, saqë edhe një fotografi që bën me simbolin tonë. Me simbol që i hapi dhe avaze në komente. I hapi shumë avaze dhe... U shqetësua për këto avaze? Nuk u shqetësua as pak. Nuk u shqetësua? Në fakt, unë i kërkova falje dhe ajo tha nuk kem se kërkon falje, madje, shumë mirë ke bërë që ke lënë, sepse ato të Shqipërës në fillimisht të tentuan që ta hiqnin fotografinë. Po? Por ajo tha, unë i detyrova... A pëse përfaqësuesit e Kipros ju kërkuan që ta ishin njëtë fotografi? Sepse nuk donin që të merte një konotacion negativ dhe gjithë performansa saj. Dhe ajo ishte i vetmi person.